Shqiptarët janë të kudo ndodhur, edhe në qytetin e Detroitit. Sidomos është bërë tradit tashmë që Shqiptarët një pjesë të bizneseve të tyre t'i hapin edhe në bizneset e restoranteve. E natyrisht jemi këtu në një vënd mjaft karakteristik për vetë qytetin e Detroitit. Eastern Market është zemra e tregtisë e Detroitit, është zemra një tradite që është trashëguar prej shekujsh. Por Shqiptarët, edhe pse kanë ardhur si emigracion i ri, janë vendosur kudo ku ka mundësi për punën e tyre, me punën e tyre, me iniciativën e tyre, me fantazinë e tyre, kanë bërë ashtu si shpo shijet kohët e fundit të rilind qyteti i Detroitit. E pikërisht, këtu në Eastern Market është një restorant i ri, cili sa po ka filluar nga puna, bashkangjitur një biznesit të tregtimit të mishit. Është një kombinim aq i bukur, i traditës së qytetit të Detroitit me traditën dhe vullnetin e sipërmarrjes shqiptare. Pikërisht këngëtari i shquar, aktivisti i shquar, Fran Gjoka, me iniciativën e vetë, me të njëjtën dashuri si shkëndon, ka krijuar një lokal mjaft të bukur që po ndikon në rigjallërimin e Detroitit. Ti hedhim një sy këtij lokali, të shohim çfarë ka ndodhur, si e nisi ai nga një biznes i thjesht, një nga të parët që është vendosur nga shqiptarët në Eastern Market, një biznes për tregtimin e mishit, në një lokal dikur të humbur në një cep të Detroitit, tashmë është rigjallëruar dhe ka plot jetë, ashtu si kur do ta shohim në pamjet e mëvonshme. Shihni pra, Wiggly's Corned Beef ka qenë një traditë e vjetër e Detroitit, një traditë e vjetër e përpunimit të Corned Beef, një traditë e trashëguar nga irlandezët, e cila ka vijuar të gjithë Detroitasit, të gjithë Michiganësit e vjetër e të ri, vinë këtu kur është koha e corn beefit, koha e pranverës, për të shijuar, për të bler këtë specialitet. E kjo specialitet, tashmë, si kurse do e shojmë, nga një specialitet i përgatitur, ka dhe menun se si shitet e si si prodhohet. Por ne do të ndalemi më poshtë në këtë pasqyrim të këtij aktiviteti dhe këtij biznesi të ri të mikut dhe të sipërmarrësit të ri tashmë të restoranteve, zotit Fran Gjoka, i cili së shpejti pret të bëjë grand opening edhe me drejtuesit e qytetit të Detroitit, që i japin atij edhe një vlerësim të caktuar. Ai ka marrë një vlerësim, certifikat nga qyteti i Detroitit pikërisht për këtë veprimtari të tij. Por po ta shohim me bukurinë që krijon, me një skenë gati mjaft ftuese edhe nga figura e fryrë me ajër, Frank's Deli Grill. Frank's Deli Grill. Wiggly's Corned Beef featured. Këngëtarët e rockut apo këngëtarët e zakonshëm të popit ftojnë ndonjë këngëtar feature me specialitetin e vet. Kemi një feature të traditës së mirëfillt amerikane me shpirtin novator dhe krijues të supermarketit shqiptar. Ne do të vijojmë në hyrje të këtij lokali për të parë se ç'ndodh brenda aty. Lokali nuk ka shumë kohë që është hapur, personeli është shumica e tij shqiptar, por shpirti është një shpirt që e ka fituar edhe shpirtin e Detroitit. Kështu pra të dashur teleshikues, ne përfitojmë nga ky rast mas rashit të lançit të periudhës kur ishin të gjithë klientët e pranishëm dhe po hanin këtu. Ne e kapëm edhe pronarin e këtij lokali, Fran Gjoka, i të mirënjohur nga komuniteti shqiptar, jo vetëm si artist, si këngëtar, por dhe si businessman tashmë, për ta pyetur atë në disa detaje të imta të këtij biznesi të ri. Fran, mirë se erdhe në biznesin e madh të restoranteve që është karakteristike e komunitetit shqiptar, po edhe Detroitit, me këtë restorant të ri, por si biznesmen keni një kohë të gjatë që jeni këtu pikërisht në Eastern Market apo jo? Faleminderit, ndërsa unë do të thoja mirë se erdhët ju si televizor dhe t'ju përgëzoj për punët që bëni, për kontributin që jepni, për pasqyrimin dhe rrezatimin e vlerave tona të shqiptarëve në mërgim, por dhe me gjërë.
Dhe përsa i përket biznesit, unë vërtet karjerën time e kam nisë si këngëtar, si artist. Kuptohet, kjo është një dhuratë që ma ka dhënë Zoti me cilën kam filluar jetën, në pukën time të dashur, në fshatin tim Kabash, ku fillova së pari të hedhë hapet e parë në rrugën e artit, në rrugën e bukur, dhe kam afër 24 vite që u largova nga Shqipëria, dhe fati, më sollit jem në tokën e bekuar të Amerikës, ku na jep mundësit të më dha që jo vetëm të krijojmë, të ndërtojmë, të rrisim familjet tona, punët dhe ëndrat tona të i bëjmë realitet, por edhe të ndihmojmë sa do pak edhe në vendlinjen tonë edhe në familjet e varfra që kanë shumë nevojë. Por duke u kthyer prapë tek pyetja jote, pasi vazhdova me muzikën për 2 vite, një vit New York dhe një vit Michigan, këtu më duke se e gjeta veten më shumë me bashkëdhëtarët e mi, me malësort, mi të dashur, bujar, adhëtar, patriot, me shqiptar nga Kosova, nga gjitha trevat, dhe u ndjeva mirë, dhe vendosa të qëndroj në Michigan, dhe pas një vitit të muzikës që isha këtu, hyra në biznesin e parë, dhe pikrisht punën e parë të jetës time në Amerikë e fillova këtu në Eastern Market. Dhe kuptohet, ishte paka shumë ajo dashuria e parë e punës, do më thënë Eastern Marketin e kisha gjithmonë në dashurinë time, në respektin tim, dhe lidhej shumë me fillimin e një karriere tjetër përveç asaj të muzikës, në karrierën e punës, në karrierën e ëndrave të biznesit. Kam punuar vazhdimisht, kam shumë vite që kam biznesin tim, isha dhe përpara në restaurant biznes, por tani kam 3 vite që kam ble këtë supermarket me shumë emër, shumë historik, nga një familje me një emër shumë të madhë në industrinë ushqimore, si që është Wiggly's Corn Beef, pra këtë biznes e kam ble nga kjo familje, dhe pastaj duke parë dhe mundësit që po rriteshin, biznesi po rritej, investime që kam bënë këtu, mendova të hapi edhe këtë restorant të vogël, ku njihet si shtëpia e Corn Beef-s. Pra, ideja juaj ishte të të kalonit nga biznesi i shitjes të Corn Beef, të mishit të gatuar në mënyrë karakteristike, apo të prejer në mënyrë karakteristike nga kjo familje, një tradite vjetër, dhe ju vendoset pikërisht këtu, ku ka qenë edhe qendra e vjetër e tregtimit të Corn Beef-it të familjes Wiggly. Të vazhdoni këtë tradit, në atë periudhë që keni nisur biznesin, Detroiti ka qenë në dekadencë, ka qenë në rënje. Çfarë ju shtyu ju që ta rindërtonit këtë biznes në të njëjtën godinë më vonë ta zbukuronit me këtë lokal të cilin do ta inauguroni së shpejti? Po gjithmonë ëndrat për të realizuar diçka më tepër në jetë nuk më kanë munguar dhe nuk më mungojnë, dhe uroj të mos i mungojnë askujt për të patur ëndra të mëtejshme për të ndërtuar biznesin, jetën, të familjes, të fëmijëve. Dhe si që thash, këtu pikrisht në Eastern Market e nisa së pari punën time jashtë muzikës pikrisht në këtë vend. Dhe gjithmonë e shikoja me një nostalgji, me një dashuri, ndonë se kisha biznes tjetër, prap do më thonë nuk largohesha nga Eastern Marketi. Dhe fati, Zoti, prap e deshi që të bleja një store, një supermarket vërtet shumë historik. Dhe mundësit ishin pastaj për të rritur më shumë të supermarket duke i shtuar këtë restorant karakteristik që në fakt puqet 100% me traditën e Eastern Marketit. Mendova të ndërtoj një shtëpi karakteristike si kur t'ishe një farm e vogël. Okay. Atëherë të ndalemi tek ky restorant. Të flasim disi për punën, si ka shkuar puna, si është klientela. Në fillim ne pam që kishte në periudhën e lançit kishte shumë
klient, ashi është periuda më pas lanqit është pak njerëzit po fillojnë e rallohen, me gjitha të, ne pam që ke shërbimet e gjithanqme, ke dhe shërbime cateringu dhe shërbimet të tjera. Na fol disi për organizimin edhe për punojnësit, pam që kishit një punojnës shqiptar, shefa me përvoj në prodhimet e ndryshme të gatimeve të ndryshme të fushës e restorante. Kuptohet që pas forcës së dijes është edhe forca e profesionalizmit që dita vesh në punë. Dhe këtë u përpoqa ta bëjë në përmes zgjedhjes dhe përzgjedhjes së stafit që punon, të cilët janë të gjithë profesionistë, të gjithë me eksperiencë shumë të madhe në fushën e restorantit. Kam dy shefa me shumë eksperiencë, kam guzhinjer me shumë eksperiencë, kamariere do më thënë shumë me eksperiencë të qeshura, të dashura. Këtu, në këtë vend, dua që çdo klient të ndjetë si në shpinë e tij. Këtu dua të vinë një aromë, jo vetëm e ushqimit gatuar, do më thënë çdo gjë e freskët, pasi i kam mundësit nga storia. Që nga storia vinë, konsumerët kanë mundësin këtu në këtë vend, që ta marrin ushqimin atë steken apo çdo gjë duke prerë butcher dhe ashtu në pjatë ja sjell kamarierja të freskët dhe guzhinieri e pjek e gatuan në prezencën e konsumerit. Mjaft karakteristika dhe veçantë është sepse kuzhina është open door. Gjithsekush mund të shohë se si gatuhet për klientët edhe klientët që shulën në tavolinë. Shumë e vërtetë. Ajo që kërkojmë këtu është të punojmë si një familje. Jo vetëm ne që shërbejmë, po t'i bëjmë edhe kostumerët të ndjenë si kur kanë arë në familjen tonë. Edhe, me thënë drejten, jam, kam vetëm asë dy javë nuk janë që kur e kam hapë lokalin dhe jam shumë i surprizuar. Komentet e kostumerëve më bëjnë një e mirë, sepse çdo kush është më se i gëzuar për këtë rrisi që i kam sjell i supermarketit, vendit pikrisht ku unë fillova për herë të parë punën për jashtë muzikës. Pra ndjen mirë, kur ndjen mirë punëtorët që punojmë së bashku, që në fakt kur nuk ju them punëtorët e mi, por partnerët e mi, jemi një familje. Ndonë se unë jam pronari i këtij vendi, por në thellësinë e shpirtit ndjehem me gjithë personelin që punon këtu, ndjehem si antar familje, jemi të gjithë bashkë. Nuk kemi jo bosi, jo punëtori, jemi bashkë, jemi të barabartë.